për hapja të mirës nuk bëhet për me tregu se na jena për mi ju. Është, është. Po kjo bëhet për dashuri që kemi ndaj tyre. Është. Une, sikur se e mbroj vetën teme nga shkatrimi dhe humbja dhe djegja, ashtu duhet dhe ti me të shpëtua. Është. Edhe kjo është shumë, do më thonë, piknisja e urdhërimit të të mirë, dalimin nga keqa, nuk është për të ekzekutua atë që refuzon, por është për të shpëtu, për shembull, se ndodh një tërmet me një ndërtesë të madhe. Çka bën ti? Ti mundohesh me shpëtu më sa ke mundësi me shpëtu njerëzish. Edhe aty nuk shkon mendja që ti të thotë që unë jam më i Zotit se ti që ke mend për shembull ngërmova. Ose unë jam më i mendshëm se ti, ose unë jam jo, ti nuk e mendon atë, ti vetë këshill sa më shumë me shpëtu. Edhe thirrësi, hoxha, xhamati, muslimani, i devotshëm, kushdo qoftë, kur komunikon me të tjerat edhe i fton në fe, nuk e bën këtë për me tregu se unë jam më i mirë se ti. As nuk i duhet mi shku mendja, po thjesht unë e du me të shpëtu, domthonë unë jam duke bën një punë emergjente për me të shpëtu ti nga devijimi që ti gjendesh në të, nga shkatërimi që gjendesh ti, nga domthonë shturja morale që gjendesh ti, pse se du. Edhe muslimant i dojnë njerëzit për gjithësi, sepse njerëzit janë krijesa të Allahut. Edhe dojnë me shpëtu. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mërzit shumë kur njerëzit s'kan pranuar ftesën e tij. Shumë është mërzit, është pikllu. Edhe din rastin e Taifit, për shembull, ka ecë me kilometra i pa vetë dije se ku është duke shku, prej mërzisë dhe pikëllimit të madh. Saqë i ka thonë domethënë Xhibrili, kam ardhur me veti, kam me laçit e kodrave, urdhno domethënë ti ndeshkoj ata. Ose i ka thonë Allahu, wala të dheb nefse ka lejmë hasarat, mësu shqesat shumë për shkak se ata të refuzojnë ti. Ashtë. Edhe kjo është, më dhe që është një qasë shumë rëndësishme, të regon humanizmin e madhë që ka feja islamat, që se kanë të tjerët. Ashtë. Na nuk shkojmë, se kojmë ma beti me pare, nuk bëhet musliman nuk është me pare. Asë nuk është të mjekën nuk është për pare, asë nuk është në shamin. Thjesht do më thonë dashuria në Allahun dhe besimin në Allahun është të njërin me bëtë ndryshimin e në vetë. Edhe gjithë kjo ka me nashty neve të gjithve, me bo pun të mira, me fliju për të mirën, me përhap të mirën dhe me mbroj tonën, pa marë prasë që ka me në kushtu, se fundi të gjithë në emin dorën Allahut, edhe zhvillohem edhe jetojmë nën vendimet e Allahut.